Summer një kafe me labin mbështetet nga Prishtina Ticket, Aria Petrol, Pavin Cafe, Prime Travel, New Hotel Mediterran. Përshëndetje, është kënaqësi edhe sonte që jemi bashkë me Summer një kafe me labin, jemi bashkë uroj që ta kemi një atmosferë të mrekullueshme. Unë thash edhe Summer një kafe me labin edhe këtë vit realizohet në Ulqinin e dashur dhe të bukur. Bashkë me Taulantin Lumin Riyadin, ja fillum edhe sonte prej këtij vendi këtu, prej kësaj atmosfere, do të jemi vazhdimisht çdo javë, kështu do t'ja fillojmë së bashku, por jemi prej një vendi në vend tjetër. Por jam me pat dhe falendërues sepse unë kam Prishtina Ticketin, Aria Petrolin, Pavin Cafe'n, të cilët më kanë mbështet, vazhdojnë me mbështet edhe në këtë rrugtim temin të Summer një kafe me labin. Ju e dini që biletat edhe mirë dhe lirë janë me Prishtina Ticketin, në Arllat duheni patjetër mund dal tek Aria Petroli, se është e vetmja portokall në Republikën e Kosovës, por kafen me shiju të mirë është Pavin Cafeja. Unë udhtoj edhe bashkë me Prime Travel kudo në për vende të ndryshme të botës, sepse i besoj si agjencion turistik. Valone, faleminderit shumë që është pjesë e imja, por Teleoccidental, Besa Dekor, edhe ata janë pjesë e këtij rrugtimi tem, edhe në Ulqinin e dashur të bukur. Kështu që, ju them, ka kjo atmosferë këtu, bashkë shkojmë tek New Hotel Mediterran, bashkë me Ramadan Krasniqin, që do ne bashkë me ne. Di embël sonte mbledhatar Ulqini bukur me matë madhin lavi mendja ime përore të tim shkon ku janë sytë që moti sti kam pa maestro me piano, maestro me violin, faleminderit shumë. Po. Këngë e bukur, apo? Shumë. Këngë mirë, teksti mirë. Bukur me kënu këtë këngë në qinë. Ta shishtvon për fatin ton, lam tuni, o zemër për gjithmon. Kam besu, s'mundesh po mashtru e ti ke haru Ulqini bukur maestro Labi, faleminderit Djema, faleminderit Zoti ju rujt shkëlqyshëm jeni bravo. Jemi bashkë, jemi këtë natë të bukur dhe të veçantë bashkë me të madhin Ramadan Krasniqin. A ka gjë më të bukur se me janis me këngë, a ka gjë më bukur që me janis bisedës bashkë me të përballë kalas, ku në fakt është një ndër të parët, është njëri që me vitet të tëra që ka jap kontribut sa i përket muzikës mirëfillt në këtë vend të bukur të Ulqinit. Dan, kom pas fatin që një vit plot me mujë kemi qëndru së bashku, por unë e kam pas fatin që me ardhë të këty vetë për vjetë me javë ndështa me qëndru bashkë me ty. Mirë se erdhen një kafe me labin, mirë se erdhem në Ulqinin dashun për ty e për mu. Faleminderit shumë Lab, edhe po të falenderona që e ke marrë iniciativen
N'ulqin me bo intervistën edhe këtë emisionin tonë që e ki super të famshëm. Bravo, Lab. Dhe më thonë e qëllume, Ulqini për mu është pjesa jam e jetës, kemi shumë kujtime, kemi shumë dit e natë të kalume në këtë Ulqinin e bukur me miqtan këtu të Ulqinit që i kemi. Dan, e di që një zemër e madhe e Ulqinit edhe je dhe vazhdon me qenë. Për shkak që nuk ka pas darsëm të ulqinakve që o martu që s'ka qenë Ramadan Krasniqi pjesë e ahengjëve tëre. Po, faleminderit. E thash që unë e kam shumë respekt për Ulqinak për shkak se këtë kohën sa unë e kam këndu me vitet tana, më kanë respektu shumë edhe kanë arë gjdo ere ku unë e kam kënu e mandej mbasi o kry sezona e verës, kur ti edhe unë e kemi përfundu sezonën e verës, mandej pej shtatorit kanë vazhdu ahengjet familjare, si ty, si mu na kanë thirë në stop, kështu që unë edhe ti Ulqinakve ju kemi bërë shumë edhe mi falimderus pafundësisht. Ulqini i jonë i bukur, falimderit shumë Ulqinak. Da në cilën pjesë të Ulqinit i kema për zemër? A ti që unë nuk di me bo dalime mirë, po mendoj, shumë i dhe the kalaja Ulqinit. Plazha e vogël është Ulqini. Bash plazha e vogël është. Plazha e vogël është Ulqini, mandej pi plazhës vogël këtu pamja kaleja atje, ku Ulqini identifikohet me kalen, me plazhën e vogël, edhe mandej hapet, shtrihet krejt deri te buna atje edhe në plazhën e madhe. Doni, kur jemi te Ulqini, a i ki numru në herë shkallat e Ulqinit? Sepse shpesh kemi raqë ato, po a i kemi numru në herë? Jo, ki drejt, jo, që se di pse. Jo, si kom gje, nuk i kom gje. Nuk i numru. Dani, cila kangë është e jotja që ta kujton gjithmonë Ulqini? Se sa herë që e këndën atë kangë dhe tush, kjo është Ulqini, kjo është Ramadan Krasniqi. Nuk e di sakt, me të kallëzu sakt nuk di, për shkak se asë një mramje nuk o kone njejt, edhe mu i lirisht me thonë, nata prej natës gjdo herë ka ndryshu. Arsye o konë pse kemi pas gjdo herë mosafir të shkeqyshëm, të mrekullushëm, edhe të ndryshem. Që do të thotë, nuk o konë atmosfera gjdo herë njejt. Dhe më thonë, gjdo herë, unë si këngëtar me shokët e mi të grupit, çdo herë kemi vyft me bo eksperimente, ndonjëherë janë konë musafirët ma të hareshëm, na kanë mundësu edhe neve me konë maksimumi. Po ndonjëherë tjetër janë konë pak ma të urt, ma të qetë, ma familjar, edhe na kanë shti pak në zamet me mendu që kam ju kënu, kështu që na u ka jap mundësia pjesën më të madhe të këngëve, si të këngëve qytetare, si këngëve majasha që i thomë one, dhe më thonë gjatë krejt kohë që i kemi performu, kemi pas mundësimi kënu. A cilin këngë që po më thush, e kom pas për zemër, nuk di që me të. Nuk di, s'mundesh mi nda. Nuk po të laj, po. Nuk mundet. Bof mirë kafe. Po, falemderit shumë Pavinit që është pjesë e imja kudo edhe këtë ambient këtu. Dan, kur jemi tek kafja, me këndë ki kafen më të mirën që e ki pi që e kujton Ulqin? Në Ulqin, une, kur kom ardh me ndjerën Rameti pa shpirti me grunë teme. Kur kom ardh mas pari, po mendoj kom ardh për 2-3 dit edhe kom bet me kënu. Kështu që gjdo ere më kujtohet edhe mjeta ajo që ka s'mundet me ndryshu. Në më thonë me Emine, Rameti pa shpirti. Me Emine nuk ka qenë kafja ma e bukura në Ulqinin. Po, sikur. Kur jemi tek kjo pjesë Ulqinit, kimi shumë. Dan, cili është miku ma i mirë joti, që tash me thirë këto momente në Ulqin edhe të të vizatohet për para? Kom shumë. Po një, bre, thuma, bre, di që e këqërë në gjëmë, këtë Ulqinit. A gudzoj mi numru krejt, koni kom? Këndur, po. Do shta e heroj dikojt për koni fale, mirë, po. Shu që likon e kom shumë shok për zemër edhe të familje se kom.
Mandej e kam Metozengen, Safetin. Metozengen, mo. Mirson, Gzimaj Dinagen, Artin, inshallah s'paroj dikon, Kupon, Munibin, edhe sigurisht këta pronarë që i kom knu të ta në seri, Lamoja Rameti pa shpirti, Hagjia Rameti pa shpirti, edhe plot tjerë. Po një që më duhet me përshëndet, cilën e kom pas shumë për zemër, nuk jeton mo, ta e kom banu 17 vjetë. Skender Nimanbegu, kapitani, ato e kom pas shumë për zemër, e përshëndes familjen e ti ku kom shumë respekt për ta. Nëse dikon e kom haru, sigurisht që dikon e kom haru, po me këta që i kom matë ofert, që i kom bashkëpunu, që i kom punu edhe që vazhdoj me pas shoshnin hala, i përmenda inshallah dikon se kom haru, po edhe nëse kom haru, shajem një mëse mnemni. Dan, sa das ma i man mend ki kënu në qenë? Ja se mbaj mend. Sa koncerta i man mend sa mramje? Sa vera? Po, sa vera ki këndu? Po, sa vera? Llogaritë, dhe më thonë, prej 86 deri në 2008. 2008-2009 me sa? Jo, në 2009 jo, po flas non-stop që Non-stop, ka, për shembull, më ka ndodhur me knu në Ulqen 2 muaj e 12 ditë. Krejt korikin, krejt gushtin deri me 12 shtator. Po. Mandej 1 muaj e 45 ditë, 2 muaj, 1 muaj e gjys. Po sa vjetë, do më thonë, prej 2006, më falë, prej 86-7 deri në 2008, mandej në 2009 e minja me të lijen ndrojjet, po. Edhe mo nuk erdha, unë e vjen non-stop. Po, po. Vjen non-stop me knu në për agjenxhe familjare, edhe në për mbramje, për shembull deri me vjetë kom knu të shuqoja shoku jam Lika, këtu në Kryzer, plazh vogël. Organizimet që i boj kë shuqoja edhe Armini, edhe Shabani, ato ishin mramje botnore, mandej të kupi aty në Allegro. Po flas këto 2-3 vjetë të fundi. Mirë po, nuk është ajo euforia që jo konë me arë ka 1 muaj e gjys 2. Do shta pse u hap Shqipnia edhe shqiptarët u shpërndanë. Edhe mandej raja për kombinimit, kështu që shkënojshim plot këngëtar në Ulqen me ka 1 muaj e gjys 2 muaj, ajo nuk ka mundësi më kure për jetë, ndoshta. Një mramje 2, për shembull, për ndonjë fest, 1 maj, për Bajram, për pritjen e vitit të ri, që to ndoshta po, a kështu me knu verës 2 muaj nuk ekziston. Nuk ekziston. Dani, e përmendet 2008-ën, në fakt, më thonë që e mbaj mend shumë mirë, edhe në kom qenë atë vitë bukurinë e Ulqinit, ku ajo mrekulli, dhe më thonë edhe natë për natë, dhe më thonë edhe me konë për plot salla, ajo ka qenë një fenomen shumë i jashtëzakonshëm në atë kohë. E falemderoj shumë mikun tem, shokin tem, Metozengen, ajmë pa të bo ftes me partnerat e vetë, si ti përshëndes Safetin edhe Mirson, edhe unë isha në atë ko dime në konë, kur më ka thirë meti, edhe më tha, Dani, po dona me hap një teras në plazh të madhe, edhe emnin dona me janë gjitë bukurie e Ulqinit. Me hajrë, tha Shukov, me ty dona me shku. Thash, ku marë unë e kom dasma, e kom kështu agjenxhe familjare, mramje, po metin e kena është batnor, meti. Anulloj krejt s'mi intereson. Moli unë me thirë njetë, po faleminderit që më kanë kuptu dhe kemi anullu, mirë, po o kone pa përshkrushme. Bukuria e Ulqinit o kone mirë pse se haroj kur. E vetë mja është bukuria e Ulqinit ku unë e kom knu 4 orë pa pauzë, dhe më thonë sa kom knu 2 muaj ditë korikin e gushtin të metis të Safeti e të Mirsoja, kom knu 4 orë pa pauzë, e di. Miranda filloj ke 11, dejnë 15 në 12, unë e mërësha mikrofonin 15 12,
deri në 15-4 pa pauzë çdo natë. Që do thotë kjo është para 18 vjetëve. Unë dashta Mirandës një zemër mja qupi këtujt, për shkak që e pa mundshme me qenë pjesë e këtij viti bashkë me mu, se kom pas qef edhe Mirandën me pas pjesë të misionit. Kështu që e falenderoj dhe më tonë që ka qenë pjesë e jona. E di dhe më tonë e maj mend. Po t'ga, po unë nuk di pse po mi bon këtë pyetje kur ti e konë që aty me unë përshikues. Po ti e din krejt, ti e konë para me që aty. Ty t'ko pas moderator, ti i bojshe prezentimet e ato sendet më të mira ti i ki bo. Kështu, Dan, sa jemi bashkë këto, unë përdu me të lutë, se këto momente. Jo me më lutë, veç me më urdhnu. Vetëm ti ki drejt. Jo, nuk kam as pak drejt. Unë jam në dispozicionin tënë, ti me më lutë më kur. Veç tu i Dani qështu banë. Dan, të lutë na, me maknu edhe një kangë përdu. Se Prime? Dhe gjam, po. Qka dush dhe me thëmë me këta dhëtë? Normal që duhet me kënu kongë të repertoarit tem. Maestro me piano, maestro me violin. Ty të rujsi, haje mëline, me pacin e qafë moj, për traftine. Bravo, Djema. E kom një menu. Është hera e parë që po e përdori këtë vetë në kuadrët e emisionit Një kafe me labin, është menuja Një kafe me labin summer. Që unë për mëndona, po i lexojone. Hajde. Është salat, pyetjet janë të lehta, pyetjet janë argëtuese, pasta pyetjet janë për karrierën, frutat e detit janë pyetje më personale, pikante janë pyetje të nxehta, edhe ëmbëlsira është pyetje më emocionale. Tashti, për secili respektënve, e zgjidh ka 2 pyetje që dush më ajo përgjigjen, po njëna dush 3. Për nishi dhe në 6. 4. Në i zakon një joti që ndjeshtëm, cili është zanë? Zakoni? Po. Që nuk e përsëris, ndoshta apo ndonjë radhë bëj. Hajtë të ndrojmë numërin. Jo, për du përgjigje një. Me të e përgjigje. Cili është zakoni maj çuditshëm që mi jemi? Hajde, Dan. Zakoni maj çuditshëm që mi jemi, kur unë jam shumë i sakt me i pagu fakturat kur vinë. E ndonjë herë, nëse nuk e paguaj më një herë, mjetë ma vonë, ndoshta 1, 2, 3, 4, thonë, e që më ka gjithë, pëse unë e kom shty ka gjgatë. Në thënë, kjo është haresa. Haresa pak. Edhe një numër tjetër, tek salata. Te salata 5. Numri 5. Në cilin qytet këndon më shumë ti me qejf? Ty nuk isha guxu me bo dallime për shkak se... A jetë ju folën përgjësia, po? Përgjësi, dhe më thonë. Po, gjithku është njëjtë. Si në Kosovë, si këtu në Ulqen, si në Shqipni. Po, diku me qef, pak ma me qef. Pasha zotin, gjithka nuk po di bre. Ate lejë Ulqenin, pëllojmë Ulqenin. Ate lejmë Ulqenin? Pëllojmë Ulqenin, po. Pse me qef jemi arë gjithmonë. Po, pa këtu. A di qysh, po tutna se me bu me përmend ndo një qytet. Edhe ndo një qytet tjetër se kom përmend mundën me manzon për të madhe me thonë pse atë na... Jo, Dani e dim që është i gjithë shqiptaris, po në faktikisht në mendon në një qytet me vequ. A duhet me thonë? Me vequ. A duhet me thonë? A di shka pëllojmë pejen? Hajde pejen, mos na i Nuk na i dhohet kërkosh, mos na i dhohet kërkosh. Asë mu. Okej, te frutat e detit, cili numër? Për 1 dhe 6. Ne. Numër 1. Cili ka qenë momenti më i vështirë në karrierën tënde, Dan? Momenti më i vështirë është kur Rametlia e minja më ka ndru jetë para 17 vjetëve dhe shumë vështirë kom për mu se i kom pas deri të ku fëmijët e vegjël 3,
Vështirë e kom pas, po normal, është fati jemi edhe fëmijëve të mi që jemi besimtar krejt edhe kemi pranu shumë normal, dhe më thonë, jemi rob të Zotit, shpirti në ka jepaj edhe duhet me ja këthy kur të thëtaj, edhe kemi marrë shumë normal. Vështirë e kom pas, si unë si fëmijët e mi, po Zoti e ka shkruar kështu. Edhe një numër tjetër, se këto e pyetje personale. 2. Çka ke mësu prej dështimeve? Prej dështimeve. Edhe pse unë e di shumë mirë që Dani nuk ka pas dështime, po hajde po e marrim çka ke mësu pi gabimeve. Ndoshta që e ki bo. A diqysh është e pa mundshme mos me bo gabime, mirë po nëse kemi gabu, do më thonë, kjo konë një arsy që mos me përsërit mo, edhe mu vetë djesu që qështu nuk bën, po qështu duesh. E ki provu që të mënyrë nuk po bajka, atëherë provo këtë tjetërën. Edhe kom provu, pe thonë pak ma bukvalisht, kom bo eksperiment qështu, po o kon gabim, o kon shumë keq, thjesht s'ka dhez, edhe do më thonë puduka qështu. Kur kom vazhdu, kom provu qështu, atëre ma në regullë. Bravo, se njëri sare që në të dojmë kush gabon edhe mëson. Pa tjetër duhet mu përmisu. Pizza. Pizza. Cili numër? Qka së përmendim? 6 se kemi përmendim. 6. Cili është komenti më qesharak që ke lexuar ndonjëherë për vetë vetën? A më beson që unë nuk i lexoj komentet? Po, e ke ndëgjuar ndonjëherë diçka? Ma qesharak që ka duk qesharak dan. Ma qesharak? Njëherë më kanë kallëzu, Andi po më do këtë po, e ka lexu Dani Odek. Thash, se di, po, që thëshin nona tona dhe baba tonë, pleq tonë, ka më të rrit ymri. Ymri, po, valë. Edhe një numër tjetër, tek pizza? 5. Tek 5. Nëse do të ndroje profesionin, çfarë do të bëheshe? Se kisha ndru kur, se Zoti madh faleminderit më ka jep këtë dhunti, po nëse i shkon obligative me ndru, nuk kisha pas çka tjetër, ndoshta kisha provu diçka tjetër, mirë, po sigurisht isha kthyn zanatin e babes tem edhe të vllazëve të mi këpuctar që shenë ako. Pastat. Pasta? Po. Ne. Cili projekt të bën më krenar deri më sot i joti? Pasha Zotin lab nuk e di, ty e marë parasysh që kam, kam unë 38 albume, nuk e di, cila nuk e di. Kam bajage kongë cilat më kanë betë kështu. Një histori. Po që muj me i vequ për shembull, ti që fike shpirtin tim. Teksti, Rameti pa shpirti, Hivzi Krasniqi, muzika e ka komponua Afrim Macula, mandej Tradhtarja, Ilir Berani, Virusi, Asaj, Ilir Berani, Virusi, Ani, Ilir Berani, Virusi, mandej, çka në mbet nga dashuria, Hivzi Berisha, Hivzi Krasniqi, Hivzi Krasniqi, teksti, Afrim Macula, muzika, Valton Beqiri, jo, të Valtoni këto së kom realizu të Enis Presheva, edhe qështu platë, s'pedi, Janis mi gjithë. Sa ne po e flasim këtu për ndëgjën, dhe më thonë, ti që pike shpirtin të djemë sa të shpejt janë. Lëmë ta Holland, faleminderit shumë. Ta janë profesionista, djema, bravo djema. Bravo. Qështu, shka, me qëto, lëmë me qëtë melodi, hajde tek pyetja tjetër. Cili numër tjetër? 6. Cili koncert nuk do të harash kur një dan? Koncert? Po. Që e manë mend, dhe më tunë që faktikisht... Atë sa mëne? Hajde. Pandemis. Po.
që nuk e haron kur njetë për shkak se me këndu dani një ambient, një sallë, pas njerë, dhe më thonë këta po e thomone. Ti e kon ullun karika, ti e mbrapa kamerave. Po, që për qeta. Para 6 vjetë, vela, ti e kon teatër beja ty me Fitim Belulin, me Nagipin Ferhatin, ti e kon ullun aty me Tikin, pa, sa shpejt kalun 6 vjetë. Ajo kon, bravo, petin shumë mirë. Ushqim pikant, cilën pyetje? Ushqim pikant? Po. Cilën pyetje? Cili numër, po, cili numër? Hajde 3. Numërin 3. A ka ndonjë lajm për ty që mediat e kanë egzageruar këgja shumë? S'po di. Nuk po di. Unë e di që deri me sot nuk ju kom jep mundësi mediave me shkru keq diçka për mu se jam shumë i kujdesshëm. Nuk e ke po vetëm? Unë se kom po vetëm. Ja. Nuk e di, ndoshta kanë shkru, po pasha Zoti nuk ja ndoj mendin. Nuk ja ndoj mendin për shkak se edhe ata i kanë qëllimet e veta, i kanë arsyet e veta pse qyshtek ata e din, unë nuk mena me ta. Ja. Edhe një numër tek ushqimi pikant? 3. E përbande me tham, e njëjta është 3 ma the? Ta thashtë, hajde 4. 4. Çfarë mendon Dani që nuk funksionon në showbiz? Ufa. Nuk kisha desh me folë për këtë pjesë për shkak se po jemi dvedishëm krejt çka po ndodh, po me kritiku nuk kisha desh se me raste ndoshta unë kisha me kritiku apo ti apo individ njerëz të ndryshëm, po dikush ndoshta ja arsyeton edhe akcepton ato. Pa. Kështu që për këtë pjesë nuk po du me fakt. Mendoj që është ma mirë. Shkojmë tek fundit e ëmbëlsira. Cila? Nish. Dhe në di që e marakli ëmbëlsira. Une. Si të mos më nanën kur vim pej. Kuku na nush, sa të duam na nush na. Vo. Për çfarë je më mirë njës? Nuk ndiva më Për falë. çfarë je më mirë njës në jetë? Për çka jam ma mirë njës? Çdo herë. Zot faleminderit për dhuntin që më ke jep. Edhe publikut faleminderit çdo herë. Faleminderit deri me sot që më keni përkra. Okej. Edhe një numër tjetër? Hajde 6. 6. Cila është gjëja më e bukur që deri me sot ka sjell muzika? Muzika për mu, si për krejt neve, si për muzikantët, si për neve këngëtarëve, po edhe për ty si moderator, edhe qa me thonë tjetër, na kemi ushqim të shpirtit muzikën. Pa muzikë nuk bon mërnu. Nuk bon mërnu pa muzikë se muzika është gjithçka, që të son. Je i mërzitun, ndikon muzikë, automatikisht disponovesh. Je i lodhën, dikon muzikë, automatikisht lodhë. Qa me thonë tjetër? Cila është dëshira që nuk e ke realizua akoma? Apo je i përmbushur me krejt sanet të mështë? A diqesh, ndoshta pse jam kohë shumë të gatë me kongën e me muzikën, të më thonë shumë e gatë, edhe kom shëtit shumë në përbot, kom pas shumë qka në përbot, kom pas kontakte me njerëz të ndryshëm, dhe më thonë ty falemderu çdo herë Zotit që ma ka jep profesionin, mendoj që çdo herë ka mirë ma mirë, po duhet me konë falemderus për krejt qa kom përjetu deri që tash se tamon është.
Unë po të falenderoj për zemërsisht që gjithmonë e kena ndarë mirën së bashku. Të falenderoj për shkak se jam rrit me frymën e këngës tënde. Faleminderit. Të falenderoj për shkak që momentet më të rëndësishme të jetës time ti ke qenë pranë meje. Faleminderit. E kom përmend edhe tek 25 vjetori sepse kom pas po ti e meriton çdo herë. Po veç mos me harru edhe këtë se ti e din që unë me bo diçka ndonjë organizim tanit. I pari është Labinot Gashi, një kafe me labin, mandej vinë krejt të pjesë tjera. Edhe ti e din që unë pa ty nuk bëj kur gjo, se të respektoj edhe e di që je ndër më të mirët, edhe s'mundet kush me të nxonë vendin lab. Dan, jam me fat që jam pjesë e jotja. Faleminderit shumë lab, edhe njerë pa të falemderon. Pëlqej kjo menyu e jam sot të pëlqen. Bukur. E para, kur më kifir para sa kohë, edhe më ki thonë, Dani, po du me bo një emision në Ulqin, ma ki knaqë shpirtin, thash, Ulqini. Pran verën e vonë, as një trana fil, ma nuk qel. Qarë konge. Bravo. Faleminderit. Edhe më ka po qefi shumë, Ulqini është peja jeme e dyta. Faleminderit që jëm konë sonë të pjesë e jotja, edhe faleminderit që me mu ja ki nisë mas pari. Shumë faleminderit. Edhe të roj shne ty edhe familjes tonde, edhe inshallah të shkon barë puna ty edhe krejt stafit tonë, se ti e djali maj mire dhe meriton lap. Faleminderit shumë. Respekt pa fond, faleminderit shumë. A guxoj një kompliment, po një realitet. Çka dush, Dan? Për këtë objekt sonte kur ti ki vendos me fillu, ku ja nise gjirimet mi bo. One në Ulqin vish shumë shpesh, emnin e di kush është si hotel, mirë po, pëse është që ka që bukur, se kisha besu kur. Kështu që pronarit nuk e di kush është. Isa është për ndryshe. Isa është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po e përgëzoj shumë, Zotit ndihmoft, e të prifte mbara ty, edhe krejt stafit tonë se pas ke bo mrekulli, e inshallah të ndihmon Zoti. Dan, knaqësi kem që ishim bashkë. Faleminderit edhe unë për ty. Shumë faleminderit. Bashkë me Lumin me Taulantin, ne do të shihemi pra pakës më vonë, por këto momente unë tham faleminderit Prishtina Tiketit, faleminderit Aria Petrollit, Pavinit, Prime Travel, Hotel New Mediterranean, ku jemi duke realizuar emisionin sa më një kafe më labin, por duke mos harruar asnjëherë valonën edhe vetën, se cilët fakt kujdesen edhe për veten kështu. Kështu që vazhdojmë që jemi bashkë me marketing, me njëre pas marketingut, kthehemi në pjesën e dytë të emisionit Një kafe me labin. Kjo është vetëm fillimi dhe starti gjithçka i sa më Një kafe me labin, me të mbarë fillu me Ramadan Krasni që jemi bashkë. Respekt pa fund, miru pafshim pas pak. Tash fjallet të moren dhe me tjetrin sonte ti po fle mojran se i ko është fakt se kam gjelozi po sakt e di kush ishe ti me katare e von, as një tranafi, ma nuk qe. E ti me mashtron, pas fil e panive. Ndoshta u bë mirë, unë e kisha shumë vështirë, ta bindi vetëm. Sak e di kush ishe ti gjithë jetën kan verën e von as një tranafi ma nuk qe
ushtron pas ti e pa një vend. Nuk e pate këto me kate ka dashunia, ti vezdeshte me poshtë nuk e do të tjetrin e ke veç gamenia. Qka po dukem ty kur po më rene sy me katare, ti mundesh me mfy të njoh mirun ty. O moj trastare. Edhe veten e lash për ty, edhe malet në dysh i kam thyr. Qaj, qaj për dashnin që patëm ne të dy, edhe veten e lash për ty, edhe malet në dysh i kam thyr. Qaj, qaj për dashnin që patëm ne të dy. Erdha me të prek dorën me di pasy, erdha me të përqaf e me të pa a jemi. U luta për ne, u luta për ty, me lodët në sy. Të shku janë fjallë të mira që mi ke thonë, ato premtime që mi ke thonë, qam ke thonë, qam ke thonë. Se s'kena munda në dy, se fjallë që the, premtimi që dhe u bëhi. Edhe veten e lash për ty, edhe malet në dysh i kam thyr. Qaj, qaj për dashnin që patëm ne të dy, edhe veten e lash për ty, edhe malet në dysh i kam thyr. Qaj, qaj për dashnin që patëm ne të dy. Ej, po darë trukas, është knatësi që të kom pjesë të Summer një kafe blabin këtë vetë, Lelen. Knatësi është e imja, shumë faleminderit Lavi për fjesë. Gjibon majr jetaj. Majr të gjibon Lavi. Majr. A je lodhë, si shkojnë punët? Majr. Majr. Lelen, më vjen mirë që aq ma tepër je pjesë e imja sonte dhe interpretove njën prej këngëve që do të metë në historinë tënde, me di që sa vite të bon që je pjesë e skenës muzikore, që je pjesë e këngëve cilat i realizon vetë, jo vetëm për vetën tënde, por edhe për të tjerët, por mbi gjitha kjo do të jetë njëra prej kryeveprave tuja që nuk do të vdes, më duket asnjëherë. Asnjëherë. Se është një ndër këngët e mia që mora një hap tjetër për pjesën e artit,
për pjesën e jetës time që ndryshoj gjithçka. Edhe pse kisha shumë këngë tjera para, po kjo ishte ajo që ndryshoj rrugtimin tim. Interesant që shpritim Tëtova tash pak ti revolucion. Kështu që Tëtova ka nxjerrë shumë emra sot që në fakt të mburëm një shqiptari tjetër për ta. Është goxha lodhje. Si ti vetë din nga një qytet që si është Tëtova, që kemi shumë të pak artistë që kanë dalë jashtë, po mbi gjitha është që për krajen, për një tetovar, Tëtova e jep. Edhe gjithmonë do e jep. Edhe Asriti tash që për realizon e di që zemrën mal e kokër e përmendit Tëtovës, edhe Asriti tetovar, as ne të falja ke për këtë Tëtovës tonë atje. Lidin, jemi në Samër një kafe mlabin, jemi tek Ulqini, para se me fillu për punën tale për gjithçka. Sa i lidhur me Ulqinin ti? Sa ki nostalgji për këtë vend? Unë kam nostalgji arsyeja që shumë shpesh kam marrë në shoqëni, edhe kena kalu shumë mirë. Në tash të kohët e fundit jo, po para disa viteve gati çdo verë ishim këtu. Kështu që Ulqini besoj që për rinin është një ndër vendet e mira, që edhe vllajin tim të vogël që e kam i them kur ti bësh 18 ik në Ulqin. Mas shko diku tjetër. Ka një jetë për të rinjt, ka një jetë natë shumë të mirë. Cila këngë ta kujton Ulqinin? Si të bjen mend një këngë? Te kalaja e Ulqinit. Gjithë e kanë. Po ndonjë këngë kështu e të rinjt, po e marr shembull për pas kalas Ulqinit që Për kalas nuk kam. Nuk ka asnjë tjetër. Po ndonjëra prej plazhave, ndonjëra prej vendeve të Ulqinit kështu, keni një nostalgji, ke diçka në gjurmë, në Po edhe s'kemi. Ku janë, në cilë pjesë janë ato që... Tek pjesa e plazhës, se tash nuk i di me emra fix, po kjo ishte plazha e vogël, dhe më thonë kapishat, apo ka e madhja? Tek e madhja. Tek e madhja, se tash zakonisht edhe kapishat janë këto plazhat të rënd që janë, dhe më thonë edhe kryesisht aty janë ato partit e ditës. Do me thonë, aty jam unë. Aty jetë, te këto akvariuse këto ku janë. E bukur është sepse je angazhum edhe në sezon të verës. Punon jashtëzakonisht shumë, dhe më thonë edhe bashkë, edhe me grupin tënd dhe me gjithë ata të cilët fakt që dojnë me të pas pjesën ndonin ahengu familjar që janë edhe dasmat. E di që në shumicën e dasmave tetovaret i ke qenë prezent dhe je prezent. Unë nuk mund ta mohoj që s'këndojna për dasma, dhe pse kom dëgju që dikush e ka si tut thot unë këndojna për dasma, për ndryshe, dhe përkundrazi dasmat janë një ndër arsye që mu për Sirilim ka ndonë shumë krahë, si arsyeja e të njohurit në publik, të kem qasje me publikun, edhe për pjesën e të hollave. Se kjo pjesë e showbizit tani ku jam duke shkuar unë është pak e shtrenjtë, kështu që unë kënojna për dasma, edhe kjo sezon tash që është jam në për dasma, sepse i kam rezervuar edhe do jem në për dasma. Kështu që në Tetovë ti e din dasmat si janë. Nga një javë, 2 javë zgjatën. Kështu që ne kena bolla, andej boll kemi. Edhe dasmat Kosovës? Edhe në Kosovë kam dasma, po më shumë përqind jashtë në Tetovë. Më shumë përqind në Tetovë. Tek pjesa e dasmave po më intereson kjo pak, se po du tash edhe këtë anën tjetër, edhe për tregun e Kosovës, dhe më thënë edhe për ato familje të cilat faktikisht kanë qef me të pas. Sa veta jeni në orkestër, orkestra është për pas teje, është dikush tjetër. 3 tjerë. Edhe 3 tjerë janë. Komplet një orkestër kështu. Një orkestër modern. E mbani gjithë natën dasmën? Si dhe një? E mbani gjithë natën dasmën, apo? Po tash, normal që po. Kur ka rasti, kur dasmori thotë kam edhe një këngëtari tjetër, është për mu s'prish punë. Po, s'prish punë. Është gjë normal, është dëshira. Mundet dikush me mendu që rilindi mundet me qenë edhe si ambëlsira e natës për shembull. Po, kam edhe si da. Edhe këtë pjesë. Pjesën e çiftit, që duhet edhe këtë këngën edhe malet me gnu. Ka edhe si raste, po më shumë është pjesa ku jam 1 orë që kënoj 2 orë. 1 orë, 2 orë. Unë nuk e zgjata punën shumë për shkak se ke pas shumë intervista. Ke jap shumë intervista për këtë këngë, për shkak se unë po du më shpalos pak tek sa në tjera tujat. Më trego pak kur cilin moment e pove dhe veqe muzika të bo profesion, jo hobi veç. Sepse fillimet gjithmonë janë nisë hobi, por tash tu ka bo profesion. Unë e kam cek shumë intervista që arsye që unë jam marrë me muzikë është gjyshim. Po. Edhe mund të them që nga mosha 9 ose 10 vjeçare e kam vendosur që unë do e kem profesion.
sepse nuk është diçka që okej, të bëj pak muzikë për qefi dhe të nisi një punë tjetër. Unë punë përveç muzikës nuk kam bo asgjë tjetër. Kështu që më thonë me bo tash diçka, unë s'muj me bo. Dhe me thonë, të këty pyetja nuk ekziston, dhe me thonë, përpas muzikës çka tjetër. Jo. Do me vetëm me muzikë, studio, muzikë. A është më vështirë për veten apo për të tjerët? Është më vështirë për të tjerët. Se veten e nje, kështu që e din çka kërkon, por të tjerët kërkojnë diçka, por nuk janë të qartë. Kështu që më lehtë është për veten, por për të tjerat është pak më rëndë. Deri më sot sa krimi janë bë për të tjerët? Se jo për veten, për të tjerët. Për mbi 100 e kam qenë. Për mbi 100 këngë. Janë të lumtur, ndihesh i lumtur kur vlerësohesh, kur suksesi i këngëve veç arrin? Normal që po, ajo është diçka shumë e madhe. Veçanërisht tek pjesa unë pikë të pare kam një që t'i bëj krenar familjen time, edhe masanej veten. Kështu që kur marr një levdat për një projekt që e kam kry për dikën, është diçka shumë e madhe që nuk është punë e të hollave që ti jep edhe në fund të thosë se konga shumë e keqe, por kur ti jep të holla thotë më fal, ka mundësi edhe një tjetër ta punë. Vazhdim për një këngë tjetër. Kështu që derisa kërkon një tjetër është shumë i kënaqur. Edhe ka ndodhur shumë shpesh që kam bërë ga 2-3 këngë për një këngëtar. Kryesisht cilin zhandër? Të kështu. Unë e kam pop R&B që e dua. E dan. Por arsye e shkuarës time që u desh me punu pa tjetër mos me nejtë kot, kam ushtru edhe pjesën e këngës popullore folklorike. Edhe ato e dua, pse jo, se normal kur dalim me shoqnish nuk këndohet pop R&B, po këndohen këngë qytetare tjetra. Kështu që e kam për veti e kam pop edhe R&B, po e dua edhe folkloriken dhe popullore. Një këngë të varçe kështu? S'ku ta qeca. Ajo, as të varçe. Ajo, të purre që dhe purre të varçe. Rilend, unë e di që ndoshta sot nuk e ke të vështirë, po ma herët ke pas vështirësi. A ka momente që të ka refuzu dikush për me pas një duet? Për me tash me bo diçka bashkë? Po, jo dikush unë u them shokëve, kur janë me profesionin e vetë, tash ka rasti që kam shku tek dera dikujt, kam trokit edhe e kam mbyll para fytyrës teme dhe ka thonë, e lembe të luten, lem rahat. Të të vakë. Ka ndodhe. Lembe rahat. Kështu që nuk jam dorzu, se e kam dasht këtë edhe o do arri ose s'ka, edhe prapë s'dorzona. Se kjo pjesa e muzikës edhe artit ka ngritje, zbritje, kjo është gjëra krejt normali. Sot ata që ta kanë mbyll derën? Pra po atë qelun, se kam problem. Po ata si reagojnë? Po e hapin tash. Normal që po. Se ke një bagazh, nuk u vë faj se çdo artist lufton për një bagazh të vetin. Edhe nuk i shaj, as nuk i ofendoj, por e di që është një gjë normale se një artist që ka një CV shumë të madhe, që karrierë shumë të madhe, nuk mund të rrezikoj për gjithë karrierën për dikon. Kështu që puno, si puna ime, puno, mri, hape jetën tënde me sukses me gjithë shka dhe askush ta mbyll derën. Se është e rëndë, i kuptoj, do me thonë, nuk jam që i shaj ti që ma ke mbyll derën, unë sot ti s'ta hap, jo për Ka ardhur dikush me të kërku falje? Jo. Për pjesën e artit flas, jo. Pret për dikujna marrë me të thonë falë për atë kohë që... Jo. As nuk e kujtoj atë kohë. Se jam shumë i kuptueshëm, kështu që nuk i vë faj edhe nëse ma kam mbyll derën, se i kam shku nerva, por dëshira ndaj një pune që do të arrish një jetë është, duhet të luftosh për gjithë shka. Edhe ta mbyllin derën në fytyrë nuk është asgjë, besoj, nëse ki ëndra të mëdha. Po ata të cilët fakt ta kanë hap derën edhe të kanë hap ndaj ta për vetes, jemi njerëz për ta? Je falenderues për ta? Normal që po. Mirënjohës dhe falenderues deri në frymën e fundit. Kush është i pare? Që nuk e haron asnjëherë. Nëse bëhet fjalë, do e marr si shoqnin time të tovës njerë që çfarë do lloj që kam patur unë për këngët e mia, për suksesin tim, ato edhe kanë lënë punët e veta, kanë bërë gjithçka për mua. Nuk i harroj do shok, do mik të Francës që i kam, që një muaj kanë dhejtë këtu edhe komplet albumin ma kanë incizuar videoklipin. Indri Doden me Angjin që janë Tiranës, në Kosovë kam Blondin që ma ka qelë derën, si mik
edhe në tim për pjesën ka shumë, falni sa harroj dikon, po kam shumë që ata e din shumë mirë. Këto që merren me muzikë, jashtë muzikës kam edhe ma shumë. Se në njerë është më rëndësishme është dikush të thotë, mos u dorëzo se ti ki potencial për të mri, ti mundesh, këngët e mira i punon. Besoj se njeriu ka më shumë nevojë për këto fjalë se sa dikush ti thos hajt ta bëj një këngë. Ishtë problem me punu me Elvanën? Nuk është unë s'do e quaj problem, po është diçka shumë e madhe për mua dhe jam shumë falenderues për Elvanën. Ka ndonjë gjatë tjetër në furrë që akoma nuk e di më po? Veç mund me thonë lavë që ka shumë sene. Ka shumë sene? Ka shumë sene. Je vetë apo edhe me dikon tjetër? Edhe me dikon tjetër. Edhe me dikon tjetër. Okej, tash kurështar, bo edhe shikoj se kush është Do ketë shumë, deri sa, unë i them vetes, deri tani ke punuar shumë. Pa. Tani edhe 10 herë më shumë duhet punosh. Kështu që dua të bëj legacy për jetën time. Okej. Diçka shumë të madhe. Okej, s'po hima në detaje. Kismet, ondër kur të arri, ftesën time e ke dhe ta premtoj. U kry. Rilin, e di që shumica që na shikojnë këto momente, unë nuk e kam zakonisht, po veç apo ajo. Veç apo ajo, se ka që adin pret dikush diçka, ka dikush që intereson me di diçka, veç apo ajo, po jo. Të përgjigjem tani? Po. Vetëm tani mos bëj naj gabim. Jo, po ose jo, për saktësisht për çfarë? Po, tash te unë po e them, ka dikush që pret me ndëgju këtë përgjigje për shembull. Nëse Po jo. Fjalë, a e bëjnë një këngë po. Nëse bëhet fjalë për dashni, nëse e ki, ati do me thonë nuk e di të ardhme. Po normal, të mirat dhe çdo gjë që jep dashuri, unë e pranoj të them. Jo, po mendoj, a e single ajo? Single? Jam single. Single. Single unë, single ti, single atjoni, ka pa thonë, dafina me letrin. Single. Single, bo. Okej. Kosovës, Shqipërisë? Ka i ki Tetov, Kosovë, veç shqiptare. Shqiptare, po, që rëndë qamë, kjo pyetja dhe më tonë, kjo është zakonisht po, gjithmonë, se të shqiptare, po, a ke qep, a të flenë zemra ka Tetova, ka Shqipëri, apo ka Kosova? Tetov, Kosovë e ka. Ej, sa interesant ke, pret për viqa, Tetov, Kosovë. Tetov, Kosovë. Okej, më vjen mirë. Qa tha? Inshallah dyat. Mirë me njojë. Jo, një mjafton. Zakonisht, më thonë, gjatë verës ne punojmë dhe nuk ndalemi, po është edhe sezona jashtë verës që në faktikisht, dhe më thonë, që mundohem me punu gjithçka sa i përket studiove, inqizimeve, sandeve. Ma e vështirë është kjo pjesë tash korik gushtit e dasmave, apo ma e vështirë është kur projektet janë shumicën studje, cila ma e vështirë? A mundesh me nda? Për mu është më e rënda shumicë projekte kur ka. Po. Se çdo kush e kërkon atë pjesën, më shpejt se e kanë videoklipin, më shpejt se duhet ta kryj këngën, duhet ta bëj release, më shpejt. Edhe është një presion shumë i keq për producentin. A për pjesën e dasmeve unë i kam mësuar, jam bë imun ndaj presionit të dasmës, edhe stresi që a do kalohet, a do bëhet, a do ketë atmosferë, si janë njerëzit. Për këto jam bë imun, kështu që në studio do them çdo presioni është më i madh. Kënga magjike ka qenë për ty një hapje e derës. Shumë emra edhe kanë dalë, më thonë, edhe prej festivalit Kënga magjike. Ka ndonjë festival që vjen, që kena me të po, kena me të prit? Për post këngës magjike, Kam shumë projekte. Festivali Rëtërfest, apo... Kam projektet për festivale, por veç duhet ta vendosi kur të shkojmë festival. Edha, do shkoj vetë ajo. E, kam fjallin me artist. Po, mendoj. Normal, për unë, në
Që çka po bëhet fjalë për këngëra, kupton se? Patjetër. Te kjo pjesa e festivalit. E kishe pa vetën në ndonjërin prej festivaleve që me përfaqësu qoftë Kosovën dhe qoftë Shqipërinë, çfarë ndjeni kish me qenë për ty një tutovar me qenë përfaqësuesi i Shqipërisë këtë rast në Eurovision? Për mu do ishte diçka shumë e madhe. Edhe për çdo secilin është një ëndër që don të realizoj, po kam këngë të mirë, po tash ne i dim si shkojnë punët e këtyre festivaleve, kështu që ja lë fatit. E kam qëllimin kryesor të bëj këngën e mirë, publika ta përqej. Nëse e përqen publika, s'ka kush e ndalon. Cila prej këngëve që deri më sot e ki punu me vullnetin, me përkushtim, edhe në fakt nuk e ka arrit atë suksesin që në fakt ti e ki dasht? Tek albumi i kam 3 këngë që i kom punu edhe kom prit shumë. Janë 2 këngët që i kam remake të Fustanin që ta solla mbrëmë dhe Rrugës i trishtuar, edhe një këngë me Klea Çutrin që i kam prit që ndoshta në njëra prej atyre të ketë sukses, po s'pati, po edhe vazhdova tjetër. Pas albumit ka dalë kënga edhe Malit. Edhe Malit, pas albumit, do të thonë pasi që dul veç albumi, kur nuk i dihet. Jetës kur nuk i dihet, fati kur e don diçka. Tek këngët e tuaja, domethënë se cila njëra mas tjetër të albumit, u punun, dul kjo, po pas kësaj, a është albumi gati? Po. Është gati. Gati është veç lansimi, nuk e di. E kur ka me konë qaj lansim? Edhe pak më duhet. Edhe pak. Single. Ka me qenë me videoklipe, apo? Normal që me videoklipe. Me krejt me videoklipe. Sa kanë më përfshi? Mbi 10 e lartë. Mbi 10. Bashkëpunime ka me pas? Normal që edhe bashkëpunime. Do ketë bashkëpunime, po vetëm dua, kur punoj këngë për dikën të them, okej, kjo këngë i flen labit, edhe s'munde me ndru. E di se labi, tash labi nëse pranon, okej, nëse jo atë këngës nuk e prek. Se një jetin kur e nisish për dikon, e dëgjon zërin atin këtë ajo këngë. Edhe kur ndrohet, nuk flen kënga. Kështu që kam as shumë këngë që muj edhe me ilan anash për albumin tjetër në tarë. Çdo musafer që kam pas pjesë sa më një kafe me lavën, kam pas një sfidë. Edhe sfida është edhe për ty. I ki 5 emra, 5 këngëtarëve që ti faktikisht do t'i rëndësësh prej pozitës 5 deri në pozitën e parë. Është Elvana Gjata, është Tuna, është Dhurata Dora, është Dapina Zeqiri edhe Tajna. Prej pozitës 5 deri në pozitën e parë. Tani unë i kam punët të gjithë mirë me ta, kështu që na falni, por unë për veti jam rrit edhe me këngët e Elvanës, edhe me Dafit, edhe me Tunës, edhe me Tajnës, edhe tjetra ishtë Dhurata Dora. Unë do thoja e para është stili im, se nuk jam unë i repit shumë, Elvana Gjata, Dafi, Dhurata, Tuna edhe Tajna. Pse? Po i vendos kështu? Se, ndoshta arsyeja që... Jo, e spjego ma, pse Elvana Gjata në vendin e... Arsyeja 2 albumeve që i ka super albumet mira, edhe sot e kësaj ditë unë ja dëgjoj Elvanës. Më thënë, kjo është Dafi e dyta? Dafit, arsyeja është që ka një lloj energjie shumë të mirë në për këngët, edhe është një ndër artistët që provon zhanre të ndryshme, edhe më pëlqen shumë kur një artist provon zhanre të ndryshme. E treta? Dhurata. Është Dhurata, që ka një edhe çdo herë bën më mirë se sa tjetrën. E ka Tuna, ka shumë këngë që janë stilit të vjetër, R&B 2000, edhe sot e kësaj ditë unë i kam shumë për zemër edhe s'më melon Tajnën, e lo arsyeja që nuk jam shumë që zhanin e Tajnës nuk jam, se tash të kote fundit e ka ndruar ka bo Afro House. Më para unë, jo se si nuk ja di këngët, nuk them se si ja kam dëgjuar këngët, ja kam dëgjuar shumë, por për zhanin tim, për stilin tim, më shumë është kjo tani që është Afro House, se sa pjesa e repturave që nuk i kam unë, në zhanin tim. Prej këtyre të pestave, me Elvanën është realizu. Me kënd kishe pas qef me qenë vazhdimësi e sipër. Unë shpresoj se me krejt.
Me tonat, krejt. Por veç në kohë të duhur. Vetëm në kohë të duhur. Tash, mos harroj kemi kategorinë e mashkujve. Okej. Të pari Flori Mumajesin. Po, Nuk ndroj askën se ai është një ndër artiste që unë jam rrit me to, e kam idol edhe është një ndër producente që çdo këngë që e ka vënë dorën nuk ka shans mos jetë shpirtërore që prek dikon. në të thonë Flori Mumajesin I pari, dytin tash mi përmen katër tjetër. Kush ishin? Limani, Alban Skënderaj. Okej. Albani I dyti, Illi I treti. Po ti përmende veç këta të ratë. Okej. Albani I dyti pse? Arsye që është një ndër artiste që punon këngë të pastra që kanë shumë muzikë mrenda. Edhe Illi normal që hec me kohën edhe çdo herë që sjell diçka më interesante. Edhe pjesën e teksteve që I shkruan pëlqen shumë. E ke provu vetë. Sa është të vështirë për një artist ri, çka ju kishe drejtu? Çu kishe drejtu këto momente? Vetëm ju kisha thënë që mos dorëzohen, se ka pat raste që unë vetë kam desh të them okej, ma nuk shkon, po sa më keq që ndjesh se nuk mbrin sukses, aq më afër je. Vetëm puno. Me zor, shtyje. Se nëse e ki të shkume, pa tjetër ka me ardhë. Ka pas në ndonjë moment që ke dash me ikdor për muzikës? Shumë momente ka patur. Shumë momente. Po arsye e rrethit tim që I kam që okej, thotë, lebe muzikën, lej, për çfarë je të punu? Ton këto vite donë me I hudh poshta. Qysh ki me këthy kokën masë e me thonë, e lash muzikën. A deri para 1 ose 2 viteve ti ke thonë, unë ko me arrit sukses. Edhe më këthjellë qinë, thëshja, okej. Okej. Rirind, unë po e du me kërku me këndu njënën prej këngëve që në faktikisht në më thonë është kryevepër dhe në fakt vjen për ati vendit ku fakt ai nuk është sot mo dhe unë kam pas fatin që në fakt kam qenë prej fillimit ti edhe prej fillimeve të karierës ti afër vetës edhe e pata fatin që emisionin e fundit me nda bashkë me ta, por gjithashtu edhe pata fatin që me këndu edhe pikërisht këtë këngë. E di që e këndon për me lës zemrës, e këndon për mrekullit Zotit, kush të nda frej meje. Kështë që për mu edhe për shikuesit e emisionin Një Kafe Mlabin, kisha pas qef shumë me nda bashkë sonte. A I gati? Ndër këngë që nuk ka mbrëmje dhe vend që unë se këndoj. E di që edhe këto momente edhe shikues se këndojnë bashkë me neve. Ukri. Që asgjë në këtë botë prej me stëndën për tani që afër s'të ka se di kush ka faj që mi le syt me vaj kush të ndau prej me kush ta mushi me ndjen të jetosh pa mua me një mi plak në zemër ditën kur unë nise në trup më rëgimi për mua ishtë fundi e për ty Faleminderit shumë, faleminderit që më bënë sytë më lartë. Unë e kom pas fatin që më rrit bashkë me ta. E kom përjetu suksesin më të madh I tina, po edhe sot unë e kom dalë lajm ko më parë dhe më thonë që edhe vish Roeli tina ka fillu të flasë, kërë që nuk ka gjë më knasëti të madhe, aq më tepër që
sot e ka dikon mbrapa vetes edhe është që nesër mas nesër kur të rritet e i ndëgjon gjithë këto këngë cilat faktikisht janë këngë një histori të cilat mbesin. Jo vetëm kjo, është valla kosovare që edhe Rita Ora, e Bebe Rexha, e Dua Lipa, se cilat sot vallëzojnë ndoshta edhe me këngët e shpatit. Po shofti i qetë atje ku është. Rilind, nëse ish dasht mu largu për të tovës, ku kishe dasht? Ku ishe? Ku kishe qenë vendi që në pak ti kishe gjetë qetësinë, edhe që ty kishe përshtatë ndështë bashkë me të tove? Dy vende, Prishtinën ose Tiranën. Por Prishtinën në të hek ndoshta më shumë arsye edhe e punës, edhe mënyrën se kam edhe më shumë shok andej, edhe ndoshta mund ndjem si një shtëpi. Cili është raporti jëtë komplet me këngëtarët? Është më të Kosovës e me Shqipërisë? Ke hatërmbetje me dikon? Nuk flet me dikon? Me krejtë në raportin e mira? Kam punët mirë, kështu që as nuk e kam pru punën diçka që të prishemi, as e kam pru. Jemi shumë të qartë me punën edhe të biznisit, edhe të qejfit, kështu që jena mirë. Kur jemi tek dasmat e koncertet, ka rasti edhe me qenë bashkë me ta. Ka inatën njëri me tjetrin, ka xhelozi nga njëri tjetrin? Për ato nuk e di, po për vete deri sot unë s'kam pa xhelozi për askënd. Edhe nuk kam, sepse çdo kush e ka riskun e vet, edhe çdo kush e ka timbrin e vet zërit, çdo kush e ka publikën e vet, dikush e do labin, s'mdo mu, është gjën shumë se normal. Dikush m'do mu, s'do ty, unë e për veti s'muj me thonë se ti kënon ma mirë edhe me pa xhelozi. Nuk është në botën tim ajo. Jemi në Sama një kafe me labin, jemi në faktikisht në Ulqin, një koktel për dua, i kokteli stiret të dilet. Qka dhëtë mi qitë edhe... Bez sheqer. Amaretto sour. Amaretto sour. Amaretto sour. Okej, dhe me thonë, a i quet Rilind, dako? Dhe me thonë, nëse du me shku me porësit, e porësiti Rilind pas shpatë dhe shëndet dhe kitë mirat e Zotit, faleminderit shumë në pata knajsin që ndova ason të bashkë në Sama një kafe më labin bashkë me ty. Gjithashtu lap edhe ti shnet, edhe ton ekipën tonë e për shnes që nuk lodhen të punu ka shfort, edhe normal si emision që i ki çdo herë ke pas sukses, të uroj sukses, faleminderit për ftesën, e veç të mira. E hera parë ke që keme mund Samër, çfarë ndjenje esh me qenë këtë kështu bashkë? Shumë pozitive. Edhe nuk do harroj kur arsyeja se jam duke pa shumë shok që si kam pa moti, njoftohem me artistri, po falenderimi që kon ty praf. Okej. Për ftesë. Unë për thëmë faleminderit edhe një. Ti u ke hapë shumë dirë artistëve të ri, kështu që edhe duhet besojnë artisteri që ka plot që i mbështesin. Faleminderit. Faleminderit ty, faleminderit edhe atyre dyve që janë bashkë me mu në kuadrët e emisionit Një kafe më labin, Lumin e Taulantin, ekipin e radio televizionit 21, Prishtina Tiketin, Aria Petrolin, Prime Travel, Pavin Cafe, Valone, Hotel New Mediterran ku për realizojmë Sama Një kafe më labin. Qëndroni bashkë me radio televizionit 21. Jemi me Sama Një kafe më labin edhe aq ma tepër kur jemi tek Samri, kur jemi tek Ulqini, unë gjithmonë kam thonë se kam pas fatin edhe kam qenë shumë i njës, që disa vite tarta i kam pas, ku në fakt me mujtë të tëra e pa mundshme dhe me thonë që me qenë në këtë Samër si në Vlasaleu bashkë me Robertin, për shkak që aksidentit i cili i ndodhi, po në anën tjetër unë kam pas fatin me qenë me muj bashkë me ta, në atë vakt bukurinë e Ulqinit, pastaj me qenë vite pjesë e Hollegros, kurse me njëre pas Hollegros me qenë pjesë e Madamit, edhe me qenë pjesë e Face Clubit. Po, njëkohësisht Kupo ka qenë ai i cili faktikisht fajtori kryesor që ka ditë mi organizu edhe me na mbledh bashkë, por Myzo nuk po e haron traditën e të babit sot edhe e kësaj dite miret me organizimet edhe të Madamit edhe Face Clubit. Myzo, edhe vjetë kemi qenë bashkë, edhe si vjetë jemi bashkë në Sama Një kafe më labin. Faleminderit që të kam. Labi mi Rama, mas pari, faleminderit për ftesën dhe i përshëndes krejt teleshikust. Mu më vjen mirë që jemi bashkë edhe në këtë Sama Një kafe më labin. Qysh ka shku vjetë? Mirë shumë, shumë mirë. Mirë shko edhe Madami edhe Face? Mirë, edhe Madami, edhe Face-i, po ashtu edhe restorani.
që e kena ngjit me lokale me fejsi. Kur jemi tek Madami dhe tek fejsi, do të funksionoj sot kur fillon sezona, qysh ka fillu sezona, për cilës do atë ditë, cilën do atë, se zakonisht do me thonë, ulqinin e dojmë për jetën e natës, kryesisht, do me thonë, sidomos gjenerata e re. Po, alas ka fillu sezona, si me thonë, ishtë qelë krejt. Po, tamon krejt, po. Por, e besoj se ka fillimi kurrikut ka me fillu, na jemi bo gati pregaditja si për gjithë vite, kena bërë ndryshime shumë dhoja. Kena plan me aqil lokalin fejsin kurrik. Tek fejsi qka ka me pas kryesisht? Tek fejsi ka me pas për zhonat muzik, DJ-a të njoftun, për natë, si thohet, 3, njerës tjerë. Njerës 3. Po, prej sidës ordirin, sidën orë? Prej orës 1 mas misnate, derin 4 mëngjes, ka me qenë hyrja falas, DJ-a, një atmosferë shumë e fort, vetë marrë dhe me këqyra dhe me pas, si thohet. Ki punu në drejtim menaxhimit të sendeve gjithave, për shkak që zakonisht ti nuk je vetë, ti mundohesh me pas edhe menaxhera prej Kosovës, edhe prej Shqipërisë, kështu që me pas dhe me tonë edhe për diasporës. Normal. Je gati krejt komplet, je kompletu? Krejt jam gati, në përgjithëvet i kena menaxherët për Kosovë e Shqipëria kështu më radhë, por përgjithëvet mundohena ma shumë me forcu, me mbikëqyr ma mirë, me menaxhu ma mirë, njerëzit me dalë kënaqur. Si mjetë, duke se ka me qenë një verë shumë e mirë, si kur ma heret, për shkak të që isha rezervimet, kam shumë rezervime në booking, se u thesim edhe hotelet tjera, jemi bo gati me staf mrekullueshëm, me menaxhim të mirë, edhe veç e presim që thotë me në ardhë diaspora, me në ardhë shatësët shqiptarët, mi prit si thotë. Kur jemi tek Madami, unë e di që unë kom pas fatin me qenë disa vite zbashku, dhe aq ma tepër me pas emrat të mëdhajt të muzikës. Ka ndryshu pak sistemi që në fakt, dhe më tonë, po e dim që pak me vështërsi po punohet, dhe më tonë, edhe në për diaspor, dhe më tonë, nuk është që është muaja atmosfera që shka qenë e diskotekave. Mendon që ka me pas sukses? Po, mendoj se ka me qenë mirë se prep diaspora përgjithsisht shqiptarët e dojnë shumë ulqinë, edhe gjithë vinë ulqinë. Nështë kanë pas bela me shku diket ma mirë, por prep pas kanë ardhë në detin ulqinë, si kanë thanë pushim. Po, se nuk e ngjenë, që i përket artistave shqiptarë, jene të vetë në ulqinë shumë vite më radhë si e dini edhe vetë, kështu që s'kajnë ku me shku vetëm përveç më ardhë në objektet tona, aty ku janë artistat shqiptarë. Ke Madami ose Fejs. Tek artistat, kryesisht kush është top 5, kush ka me qenë top 5? A disi, ata krejt në rojë, dikush e qenë një kanë, një shit, mas një jave dikush, gjithë më të mirë të më të furë në gjithë të kena. Gjithmonë... Si gjithë, lapë të edhe vetë. Muzikës populare? A ka me pas muzikë populare? Ka me pas, por ma pak. Ma pak, dhe më tonë. Mu fokusut tek hip-hop e R&B-a, tek këto zhandit? Ta janë, si thotë, në katë nëllë, në Madam. Po, në Madam, po. E që i përket diskotekës Fejs, ka me pas vetë DJ-a. Veç DJ-a. Në ryshme. Ok, perfekt. E di që nuk është veç Fejs, nuk është veç Madam, nuk është edhe restorani poshtë, edhe hoteli edhe restorani dasmave. E di që Babi është kryesisht sezonën e dasmave, tash ju ka besu juve, djemve, dhe me thonë komplet këtë pjesën tonë, por ajo është fokusu të darsmat. Qysh janë darsmat e Ulqinit? A ka hiq darsma, po martojnë Ulqina këtë vellë? Darsmat e Ulqinit, faktikisht, na kena mentalitetin e juj. Pa një faktikisht si darsmat e Kosovës. Dhe kena shumë rezervime për këtë verë, si thohet, deri mas verë, faktikisht deri për vitëri neve në mbaren sezoni darsmave. I kemi 2 sala darsmave, 3, si thohet, luks, mira, edhe jena plet. Tash po shtojnë atë balët salën e 3. Salën 3, ku po po sala e 3? Ndalja të Ulqinit, si thohet, rrugës kur vini prej Kosovës. Prej Kosovës e shohim, dhe e shohim. Dasmat e Ulqinit, dhe më tonë, dasmat e Ulqinit, po shumica e këngëtarëve janë tanë të Kosovës që vinë. Ja shumica, por 90% më thonë 90% janë të Kosovës. Kush është mas shpeshti në dasma? Ku në pi bjenë me qenë? Në Ulqinit? Në Ulqinit, po. I bjenë më ardhë Nadi Matoshit. Nadit, dhe më thonë kryesisht Nadi. Nadi ka martu shumë Ulqinak. Mizo, ka me të martu Nadi si vjeta jo? A viti tjetër? Si vjetë, ja, së përëntaj, nuk du me në fjallë. Dhe me thonë edhe si vjetë nuk ka shatë. Me ba më martu atër në rënë loja. Se kam vendu s'ala. Dhe me thonë edhe kja vertë në zendë me punë me angazhime single, apo? Single. Më vjen mirë. Mizo, që kemi jetonë krejt atëre fakt cilët janë pjesë e jona dhe janë bashkë me emisionin i Kafe me Labrin? Mas pari du me përshëndet prep,
Du mi thonë që i presim ardhë Olqin, i presim ardhë diasporën Kosovën, Shqipërinë, faktikisht treget shqiptarë që thotë. Me ardhë këna, me na pa neve, nuk kena shtrim me shpimi me si thonjë, jena shumë real, jena ma të pisë të Turkia e Grecia. Që i pres, i përshëndes krejt, edhe shifena gjatë verës 2026. Ulqini është i shqiptarëve, kështu që duhet me ardhë me tonë në vendin e tëre. Myz, paq shëndetin e kejtë mirat, e di që na kena më pa gjatë dhe sezonës verës. Ju pres ti e lapë si në shpi dytu, si o thotë. Në Ulqini, shpi e jote e dytë, s'kam nojë më të thanë, jeni të mirë të ardhën gjithë. Faleminderit shumë, faleminderit. Faleminderit e pijush, shifem vesh për të miro. Mos harani Face Club, madam, por edhe ju që dëni me pas rahatin komoditetin e keni një hotel mediteran, por gjatë ditës plazhën për me bo është ky vend Cabo ku po e realizojmë edhe sa më një kafe më labin bashkë me një hotel mediteranin. Edhe kësaj nate i ardhë fundi, uroj edhe besoj që diçka të bukur ju kemi sjellë prej dy vendeve, edhe Hotel New Mediteran, edhe prej Cabos me musafer, me gjana të bukura, musafer shumë të intervista, repime, ekskluzivitete, vetëm tek Samani Kafe Mlabin. Prishtina Tiketit, Aria Petrollit, Pavin Kafes, Prime Travel, por përpos këtyre të katërve, është Valone, është Telaku Dental, është Besa Dekor që edhe dekorin e kemi këtu prej tyre. Unë thëmë, vazhdoni t'jeni me një kafe me labin, vazhdoni t'jeni me radio televizion njësë një. Summer një kafe me labin mbështetet nga Prishtina Ticket, Aria Petrol, Pavin Cafe, Prime Travel, New Hotel Mediteran.